E ku më bëhë këtë pjesë këtë për qëtë punë për banorët, më më kapë mu. Jo, në më kapë banorëve. Se më i kapë në banorëve? Për qëmë, për cëmë arsë e më i kapë banorëve? Unë banorëve i kapë në kërë do të rre. Një kërështë e pjek e pasur. Në kërështë e nuk e ke pasur. Në kërështë e nuk e pasur. Në kërështë e nuk e pasur. Në kërështë Se sa për lojën e tyne, sa për lojën e tyne ta shtu kapë. Për shembull, Shqipja manipulon me banorët, do pjesë me lojën e vetë. Manipulon, po ta shune, me më thonë Shqipës, te anashta del keq, ti mund është me pas lojë tjetër, mos me manipulu, a po këtojnë, po kjo pjesë lojës vetë këtë pjesë. Po me, po kjo nuk është, ideja është solë, shohësh në lojë, a po këptojnë, që atë senëm të e thonë. E ta shë, oke, solë shohësh në lojë, të po thonë. Kja, do me thonë, se del keq, për qitë pjesë, po thua, po? O, jo me del keq, jo, bës. Në bas të lojës, jam të thonë lojë që tu, se mu që ke sërë për thonë del keq, njësë për menun që më të thonë për jashtë. Se nuk e di, se do një këmbu një muje dhe një mëdhët ditë, që jam që tu. A bu këptan, jam të thonë kër jep material në debat, që aty është ideja, debat. Po, ta shë, se gjovë, se si jep material në debat, që me full me ta, që me debat me ta. Jo, jo, a i ti, po, qëre, se edhe këta kanë dishka më në kopë dhe për mu e mirdojnë një moment. Edhe ti ja u jep, që Po nuk ka mundësi me të qitë keq në debat. Unë të kom po që ka posër, ose që e dojnë keq në debat. Cëllat për shangull? Po tash mës... Po të përdu të me... Qërë më varët, më varët që sheshe, ose ku je kanë të pi mua vitë. Se cëla është puna e pikë pomi, ose në, se unë më të tëmë, ajo është që sheshe, one dhe... Po one, atë që është në... Të one veç nuk kam qep me ndryshu ndryshimi drastike. Ndryshim drastik, U kone vetë me arrasë kërë orë dhe verona që këmë kap e këmë prej, po edhe në këmë ndryshu drastik, kapet e këmë lënë me rrjedhë. Unë i lo sanet me rrjedhë vetë, nuk është që i blokoj sanet. Ndryshim drastik është për shamë të bjerante. Ndryshimi drastik se me deklarat e titë një muje gjysë, dy ka thonë në mesantit s'foli kur asë një fjallë. Që së shamë vëllë i pa që e hinë shtu më nërme. Po ndryshimi drastik është edhe jo. Ndryshim drastik? Po, e kuptën se fjallë ndryshim drastik. Po, kuptoj fort mirë. Okej, ndryshimi drastik... Po nësa jo më kërko falje? Edhe te ke kërku falje. Okej, kjo ndryshim drastik. Që ose ti ke thonë, dy mujtë dhe si një konë gjenë e mi kërku falje një një tjetër, për një fjallë goje... Jo, pa, jo njësë kemë thonë labirë jo, që si zani. Po, dhe po, e... Unë halo, do më thonë... Gjeranda, për një fjallë goje, dy mujtë dhe mësë me folë me njëri, unë më nëshë është... Jo, një fjallë goje, unë halo, do më thonë, me santin, pos? Për si s'ka fola jo, dhe kështu... Unë një santë dhije, butë, me santin, ka me kalu koha, Më kam konfirme me nxes, mangur, unë nuk kam me nxes me ta edhe me nejta. Se, gërdiqme? Qësh? Se san me nxes? Jo, se di se debatin, bisedat, ka ajo nuk i lenë mu rrjedhë që shrjedhin, po e din që është në loj edhe kam donë ajo i qënë. Une, përsi, une po s'kom përnë si o qike kje që santi. Jo, të s'ke thonë, të veç i ke thonë maran, e kjo fëndu maran. Qësh? E kjo fëndu maran. Jo, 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 Edhe që e kom gabim shumë i madhe joti. Edhe te ja ke bo, po që kjo ndryshimi drastik, edhe mes te edhe sante, do me thonë s'm gabim shumë, për shamë të qëre. One me banor të cilt, nuk kum nejt, s'm ka shku mua abeti, edhe ato i kam 10 minuta, 15, 20 ose një orë. Rrime që ta banor që rrjedh, kum rrjedh me ta për fillimit. Po, kum nejt me ta, kum nejt me albe. Për shamë, që ke nejt, me ganin, me ganin, me ganin, me ganin, o kryu një konflikt. Apo, më lënë tash me kryu, apo të me ndërhyrë si me donë, se që me donë anë. Me donë e folë ndryshme, me mu folë ndryshme. Edhe, me ganin, unë e këna posë një raport shumë mirë me ganin, është e vërtita e pjesë. Edhe, sohër ka, këna gabu, edhe onë e ndajtë ganisë. Po, jeni mytë në ofendit. Një sekundë, apo fullë të. Edhe onë e dere sa gania e ka pru punën, mja bo blëk krejta në autë. Musë më quasë me përshëndit, musë me fullë asë, kur rja shku të shihëm. Edhe, do me thonë me gania me mu e ka... Blëk, krejta në verë. Kështë që me ganinë, me asë një banor tjetër se kam si me ganinë. Po, ndryshime drastike, që shë ke bo ti? Për shambull, ti për shkakt, e këtë ndryshime kuptaj, e ke bo për shkakt albës. Se, edhe santit i këmë thonë, ty ka me tërë punë, e këmë bojë që të santit. Se edhe aja ko kry, do me thonë që se pranën. Jo, aja ka prunu. Jo, një sekund. Dje thamë, ka thonë butë, si tha, kime nejt me blerandën. Kime nejt me blerandën, kime nejt me blerandën, një këmë bojë që i ka mirë, ti kime nejt me blerandën. Mos fëllë kesh për djolin, se nuk është që ekstrem, sa i gjuhë në fjallë të që ashtë. Mos i gjuhë djolin fjallë që si... Në kisë të përmë djolin mirë është. Po të tërsen që i ki do pjesë, në nërmaj që na si kundërshtarë, këqyri me kopë, qatë pikën e dëpë, të të keqen, ose së rinjën, si na perfekt, të shumë ko perfekt, si këshumë pasas një pikë dëpë, edhe me ta shvizu për lojë, edhe për fjallën të anë, me ta për më marrë me qatë fjallë që e lëshon të i gabim, ose, a vëdin, ose së të din që apo thëtë që e fjallë. Edhe për qëtë pjesë, i kom thonë santit që kime folja, se pranoj ki, jo s'ka shansa, vetë
Edhe ja kom bo, i kom, edhe s'ka pos, sahar keni debatu, ju dhe, të me sa dhe një kom fanë. E kupton që nga vetja vete në zorit të bleran, dhe sa i lezeqëm që është, a? A për dhe... Jo, për po flisnin për ty, më fakt, nuk po flisnin për bleran. A një, okej, të bleran dhe më falë, edhe ti ke pasur në ndryshim drastik. Me ka një kom pos? Me Santin, nga e folura shumë, nga jo ngjitja e madhe. Hej, po e folim nga... Keni pas dyre, po mbaler për atë mbaroj, se edhe unë nuk jam të tjerët, jam unë. Keni pasur në ndryshim drastik, do me thënë, jo e nda rrugët këshu, dhe ka ardhë një moment që ti e ke parë që vetëm na jërë nuk mundër, se Besi me Santin është bashkuar dhe ti ke ngel vetëm si qyqë, ja afruar avash avash me Santin duke i hedhur kunja e para, e dyta, ti momentet e fundit pra kote... Përdi një si qyqë, si qyqë, e pre meja ke njështë shtu? A kur s'po të mundë? Në gëvesh gëllë, nuk, se kjo edhe një bërë. Në qyqë me nejtë vetën, nuk ka... Rire hati që gëtë. Jo, po, ashtë të rëfë mendim. Tjetra. A i një të botë të botë, qëka e... Jo, se, që atë i venë ura, ura, që atë i venë, si s'po koma. Si qyqë, ke ngellë si qyqë. Si qyqë, mi thonë, takë njërë si qyqë. Tjetra, ti ke folë me Santin, ke folë me mu, ke edhur ato kunjat e tua dhe ke thënë ju të dyja do bashkojni. Unë kam folë me gjithë dhe i kam trajtu të gjithë njëjtë. Për mendimin tim. Përveç Adrin dhe Ilirianën që i kam pasur të mirë. Ta se ke pasur seri, se ke trajtu asë. Ta mbaroj, se është për ty. Kur ti asë në bordë se ke trajtu një. Kur ti jetë për mu e flasë. Jo, një sekund. Jo, te mos rajtë këtu. A dikoni ka trajtu njëtë, ata që ja kanë hongër fore. Po, që ata me ata lëmbardë të jake... Edhe të nuk për atë pjesë në qikë. Ushruja ke bo lëmbardë të je banori ma inteligent këtu mrena. Që se ka heqë qatë pjesë. Veç ato se ka. Tanat mira. Tanat mira të mundet mi pas djale. Veç ato se ke... Se kone ti e ke shkuja ke... E ke fri, thoni jo. Tjetra, tjetra. Adri ke tonë djale ma i respektushëm këtë. E Lirianës që ashtë të tash kanë dollë këtë... Për janë të respektushëm. Ku janë? Janë të respektushëm. Po, shumë. Dhe shumë të mirë janë. A po, halakën nga, na? A po. A, bravo, tash. Që janë, janë. Që të të pritan me do. Tash që të... Që kjo frëmë në ndryshim. Që kjo të ndryshim. Që kjo të ndryshim. Që kjo të ndryshim. Që kjo të I ndryshojnë vjallë si qifti jëtë, se ti duhen... Ata janë fut keqë në loj tani, janë fut keqë në loj edhe e ka mundur. Nga loja, i ka marrë loja për para, nuk kanë marrë këta për para lojnë, po tjetër. Na për lojnë, na për fojnë me qikë, za... Si na të fojnë për të të sanë. Ti ka afruar, a e mora vesh, mos përsërit një... Një që i digjoj këte, nuk kam nevoj të digjoj dhe mbrapa. Stereo. Tjetra, i këtë në Santit ju të dyja, do bëheni shumë shoqet, mira, tjere, tjere, që unë së sërë se kam pas në i gjëve Santit. Dhe Santi të ka digju fjallën ty dhe është afru me mu. Kjo është i lojë strategjie jotja, që i hedhë këto kunja, si e si me cullmu ty. E ke thënë këtë gjë Santit për Blerandën dhe Santi është afru me Blerandën. Nëse kanë, pra do me thonë, unë ka gënë të lujtë. Në të lujtë, pitit shpesë të. A ka gënë të lujtë, në? Si? A jam të lujtë. Ti të lujtë jemër, bu. Po ti më ke thonë si si të lujtë, para 4 ditë. Ti të lujtë jemë. Jo, të ka hupë loja. Jo, ti ke qenë gjumë. A, ha, ja, tash. Po të lujtë ke qenë të lujtë. Si me ndryshon fjallë gjitha 3 ditë, ti bënë s'ma me folë mua abet me ty. Kur të koqitesh, kur të mërsh dishka që e tu. Zemra, po të flasë ato që ke bërë. Po ti më se të ndryshon fjallë. Dje që ke bërë, dje gjithë ditë. Po s'kom lujtë, po s'u tash po folë për lojën të amë. Dje gjithë ditë. Ti, po. Ti s'ke ditë me u kapë këtë dhe të dhe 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 Nuk do me thonë që jetë lujtë vesh me përbërë. Jo, nuk do me thonë aja, së shkruje. Si ikën si frikaca. Ti ke dash me lori mu me Santin drejteje se s'ke pas lojë. Kur të vendosh me foli me ndëmë për mugë, s'ke pas lojë. Ti nuk ke pas lojë dhe ke dash me gjujtë Santin nga unë. Me u bom bashkë me sajë me të cërmu ty. Me i dhëm vetës tënde prioritetet dhe fuqi. Kaq. Hani me ty me ishtë tënde kështu të pitë njëre. Me ikën mërbur që me bo. Po që e me Që, e qita jashtë? Po ikën më. Këthy, abeden, ka t'i gjithë dhe së ikën dhe kjo. Kjo është më thonë loja, qëtu është sfida? Qëtu është sfida, se s'mund është tu vish me një dialog me posë, dikon pa në gjithë të tjetë. Ljumit e pas në thonë një vleran dojë Aliexpressit, të miku për i debatit, që ta bën ty gjithë për i debatit. A petë edhe së në që, edhe zdi që kam dha mu, t'ash te, se dhe tha që i lunë truni, dhe ashtë, e te dhe ashtë i kini qëqijat. A përshë edhe që e lëranda e lëksejtë.